Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, takojmë së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi ditës dhe ju. 4 nëntor 2018 është data për sot, ku do ju njohim fillimisht me titujt kryesor të gazetave, çfarë kanë pasuruar të përditshmet shqiptare në faqet e tyre të para dhe më pas do të jemi në hapësirën e drejt për drejt të komunikimeve me një tjetër temë të rëndësishme. Por fillimisht dalemi tek Shtypi i ditës, si çdo ditë tjetër e para është shqiptaria.com, e cila për ditën e sotme hapet me kryeartikullin Meta nuk dekreton lleshin në kulmin e luftës ndaj krimit, vendi mbetet pa ministër të brendshëm. Kriza institucionale pas drejtuesit të Shish, presidenti sfidon mazhorancën edhe për ministrin, nuk jam i bindur për t'i dhënë besimin kandidatit. Rama mesazh deputetëve, asnjë koment, politika është shah. Lëvizja e kryeministrit Sandor Leshi mund të emërohet zëvendës ministër i parë. Pse presidenti i Mejdanit dhe shembulli presidentit italian nuk justifikojnë metën. Nga faqja 2 deri në faqen 4 gjeni të gjitha detajet për këtë vendim të dieshëm të parit të Republikës. Gjitemi në krye për të parë të tjerë tituj, paketa fiskale 2019, ndryshimi pronësisë, gjob 15% e vlerës, kush nuk deklaron në kohë. Amendime në ligjin për tatimin mbi të ardhurat dhe procedurat tatimore, në faqen 7 i gjeni të plota materialet. Këndi ekspertit Fadil Kepi, kush përfiton nga rritja e pensioneve të vjetra. Eksperti ynë sqaron në Report TV se cilat janë kushtet që duhen plotësuar për të përfituar nga vendimi i qeverisë. Në faqen 10 i gjeni të plota të gjitha detajet. Ekskluzive gjyqtari që jeton me 3 euro në ditë, ja kush shan në sallën e gjyqit. Të afërmit nxjerrin zbuluar gjyqtarët mohojnë duke dhënë para dhurat siç kanë deklaruar në deklaratat e pasurisë. Në faqen 6 Adriatik Doçi sjell të gjitha detajet. Vrasja në blok, prokuroria zbërthen telefonin e Martinajt, merr armë me vete. Kronologjia e plot si ndodhi përplasja mes dy grupeve, komunikimi në telefon që fundoi servis Martinaj, grupet që ishin përgatitur për të përballur me armë. Kolegu Elton Qyno zbar në faqen 4 dhe 5 detajet e ngjarjes së 4 tetorit në ish blok. Si çdo ditë të diel, së bashku me shqiptaria.com vjen edhe suplementi rilindasi, dokumentet para shekullit 20, kur ngjyrimi i tekstileve në Shqipëri bëhej me bim, nga Frederik Stamati. 80 vjetori, historitë e pazakonta të Radio Tiranës gjatë viteve të komunizmit, Skifter Kolliçi dhe Valentini Skënderbeu nuk pranoi kurrë të bënte pakte as paqe me turqit, nga faqja 13 deri në faqen 22, këto dhe të tjera shkrimet të suplementit rilindasi. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptaria.com me të cilën hapëm pasqyrën e Shtypit për këtë ditë të diel, lëm pas për të shkuar tek e përditshmja panorama që hapet me kryeartikullin Prapaskenat, Meta refuzon dekretin për ministrin e ri të Ramës. Arsyet pse presidenti refuzoi Sandor Leshin për ministër të brendshëm, prapaskenat e vendimit të paprecedent, reagimi i Ramës për deputetët dhe plani B i qeverisë, nga faqja 2 deri në faqen 3 i zbuloni detajet. Basha, si në fushat, po shite votën ke shitur shpirtin. Kreu i Partisë Demokratike, takime në Korçë dhe Devol në faqen 9. E paralizuara vetvritet në Vjos, burri gjeni trupin. Dje në Fier ngjarja e rëndë, në faqen 10 vijnë të gjitha detajet. Raporti i kontrollit të lartë të shtetit, reforma territoriale nuk rriti buxhetet, bashkitë u paralizuan, në faqen 8. Lidhur me çunat, afrohuni me armë. Si u organizua masakra në Ishblok pas ngacmimit të Elvana Gjatës. Zbartet e plot dosja prokurorisë, dëshmitë e prindërve të këngëtares në lokal u gjuajt nga 3 armë. Në faqen 4, 5, 6 dhe 7 gjeni të plota të gjitha detajet, ndërkaq që ky shkrim shoqërohet edhe me foton qendrore, ku shohim këngëtaren Elvana Gjata, Ervis Martinaj dhe Ervin Mata. Për të mbetur tek e njëjta temë, transaksionet, Ervis Martinaj me pasaport kosovare në hetim edhe për pasurinë. Suplementi Unë gruaja, tutori Mimoza Ahmeti rikthehet me romanin e ri, nga faqja 13 deri në faqen 18. Shohim së bashku edhe opinionet dhe editorialet e ditës së sotme. Vath në vesh një pyetje zotit kryeministër nga Edmond Tupja në faqen 21.
Mitet për të zbukuruar veten dhe ato për të shëmtuar tjetrin nga Kim Mehmeti në faqen 20 dhe 21. Ishin të gjitha shkrimet e Panoramës në faqen e saj të parë. Do të shkojmë tek e përditshmja tema që sigurisht ka një titull kryesor për mosdekretimin e Sandër Leshit. Dosja e Sandër Leshit e pastër, Meta nuk e dekreton. Edi Rama ka një plan B. Ky është titulli kryesor i kësaj gazete për ditën e sotme. Ndërkaq që ngjitemi në krye për të parë të tjerë shkrime, divorci me kumarin mund të kushtojë qeverisë 4.5 milion euro në faqen 6 dhe 7. Antena brenda familjes, Jari shpjegohet për dekretimin e Xhafajt. 313 miliard lek për të ndarë, ja si do të shpërndahet torta e buxhetit 2019 në faqen 6 vjen i plot shkrimi. Në brendësi të gazetës tema për këtë ditë të diel keni mundësi të lexoni emrat ministrat hije të Lulzim Bashës që do të bënin Shqipërinë më të mirë, gjykimet i jepini vet. Në faqen 3. Dokumentet kur punonjësit e re të televizionit shqiptar raportonin dhe denonconin për kolegët e tyre të televizionit të Prishtinës, në faqen 10 dhe 11. Khashoggi apo Hashigji, historia një klani lukbërësish me oferta, skandale dhe orgji seksuale dhe një lidhje shqiptare në faqen 14 dhe 15. Shohim opinionet dhe editorialet me robaze ku vendi duhet të rrëzoj Republikën e bindjeve. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka refuzuar të dekretojë Sandër Leshin për ministër të brendshëm bazuar mbi bindjet e tij si figurë e papërshtatshme. Refuzimi është një akt i pastër politik, thot bazë në shkrimin e tij. Skënder Mingjozi sjell Ilir Meta ulet në lisharsen e Nishanit. E kujtoni ish presidentin Bujar Nishani teksa merrte me vete një vargon makinash të gardës, trazonte redaksitë e mediave që niste kamrat e gazetarët me vrap e shkoi të protestonte për ndërtimin e parkut të ri të lojrave në maje të kodrës së liçenit artificial. Në faqen 8. Ilir Zeiri, kur presidenti bëhet zyrë shtypje e Partisë Demokratike, Shqipëria nuk ka vetëm një krizë. Ashtu si çdo vend në zhvillim, ajo përballet me disa sfida, por në ndryshim prej tyre, për fat të keq, vendi ynë nuk arrin të prodhojë institucione të qëndrueshme të besimit dhe për fat të keq nuk ka elita. Në faqen 9, Sokol Balla, një Shqipëri Leshi ose Leshi. Sandër Leshi mund të dekretohet ose jo në të kthirën e ditës së diel, por sito që të shkojë puna, rasti i tij tregoi edhe një herë se çfarë institucionesh kemi ndërtuar në këto 30 vjet. Institucione Leshi, thot Sokol Balla. Me ka shkrimë mbyllim edhe faqen e parë të gazetës tema, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja dita që hapet me krye artikullin, ekskluzive nxirren nga shtëpit Nexhmie Hoxha dhe familja Peçi. E veja 97 vjeçare e Enver Hoxhës dhe djali 83 vjeçari Shefqet Peçit urdhërohen të lënë banesat e përshtatura ku jetojnë pas 90-s brenda 5 ditëve. Tension gjatë njoftimit e shoqja e Rustem Peçit përfundon në spital. Një lajmërim i befti i autoritetit rrugor shqiptar rrezikon të flak në rrugë 2 prej drejtuesve të luftës së dytë botërore. Avokati duan të shëmbin godinën. Projekti është deviruar qëllimisht për hakmarrje nga një birbollan pasardhës i kolaboracionistit. Në brendësi të gjitha detajet në faqen 5. Meta refuzon Leshin, Rama nuk çon emër tjetër tek presidenti. Presidenti nuk dekreton propozimin e Ramës për ministër të brendshëm. Zbardhej plani i mazhorancës për të shmangur Metën, çfarë u shkroi kryeministrit deputetëve pas vendimit në faqen 2. Përse nuk bëhet referendum për sistemin zgjedhor, Artan Duka sjell në faqen 7 detajet. Prova të reja për Martinajn, izraelitët zbërthejnë telefonat, detajet në faqen 8. Në brendësi keni mundësi të lexoni nëse Leshi është general, nuk mund të bëhet asnjë lloj ministri. Vargjet nga Arben Duka në faqen 6. Në brendësi nga faqja 14 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni Lumo Skëndo, një nga shtyllat e kulturës son, nga Nasho Jorgaçi, teori falsifikimi për origjinën e shqiptarëve nga Mojkom Zeqo. Dhe në faqen 12, një rrëfim i panjohur, viti 1974, kur marinarët votonin për
Rita Markon në mes të detit. Nga Leonard Vejzi. Ishte faqja e parë e gazetës Dita, do të shkojmë në këtë momente tek e përditshmja koha jon që hapet me krye artikullin vendim kushtetues i presidentit Meta. Akoma pa u bërë ministër, Sandër Leshi pranoi te opinion se epoka Tahiri është për të marrë shembull, duke lënë të kuptojë se Sajmir Tahiri është i pafajshëm, duke ndikuar në hetimet e prokurorisë. Kryeministri Rama ka një zgjidhje kushtetuese dhe stabilizuese për qeverinë e tij, të propozojë një tjetër dhe mundësisht deputet Partisë Socialiste, pasi ministri i Brendshëm duhet një figurë politike e përgjegjshme. Për ta kuptuar vendimin me dekretin e Sandër Leshit, mjafton të sjellin shembullin e Italisë pak muaj më parë me qeverinë e re. Presidenti Sergio Mattarella nuk dekretoi në pozicionin e ministrit të ekonomisë një profesor të njohur dhe me grada ndërkombëtare, Paolo Savona. Argumenti i tij që solli kreu shtetit italian ishte se idetë e profesorit duhet të rrezikonin ekonominë e Italisë dhe do të sillnin përjashtimin e saj nga zona euro. Në faqen 3 i gjeni të plota të gjitha detajet. Ulemi më poshtë, Basha Rama u ka ofruar vetëm 2 rrugë të rinjve, ose të ikin ose të merren me drogë. Në foto shohim kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dje gjatë një takimi me të rinjt në Devol, ndërkaq analiza Artur Zheji, sinjali fort nga Meta me ministrinë e Brendshme nuk luhet. Nga Artur Zheji. Forum Dorheqja Xhafajt, Adi Krasta kemi krizë të mirëfillt qeverisëse. Vasili Rama ndodhet mes trafikut të drogës, krimit dhe pastrimit të parave, flet kreu i deputetëve të LSI-s. Balla, opozita ka marrë pushimet, nuk vjen në kuvend as për buxhetin. Kryebashkia Kurion Velia, ndalimi i importit të makinave të vjetra është vendimi më i mirë dhe një shkrim të fundit nga Gjet Ndoi, identiteti evropian i shqiptarëve, rrezik edhe pas pavarësisë në faqen 14. Kjo ishte koha jonë dhe të gjithë titujt e pasuruar në faqen e saj të parë, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja sot, e cila hapet me krye artikullin. Presidenti i shpall luftë mazhorancës, bllokon ministrin e Brendshëm dhe fut në ngërç qeverisje. Meta kërkoi verifikimin e figurës së Leshit, generali rezultoi i pastër në faqen 2 dhe 3. Amerikanët rrëzojnë pretendimet e presidentit, zëri i Amerikës, Meta nuk dha asnjë argument ligjor për refuzimin e Leshit. Shoqërohet ky shkrim edhe me një foto të kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Meta. Kryeministri u kërkon deputetëve socialistë të ruajnë qetësinë, paralajmëron drejtimin e Ministrisë së Brendshme me Leshin ministër të komanduar. Britanikët tronditin pushtetarët shqiptar, mborin grup i posaçëm në Tiranë për pastrimin e parave, dorëzojnë dosjet për llogarit në Londër. Goditjet e drejtësisë në nivele ministrash, ish ministrash, deputetësh apo zyrtarësh të lartë duket se po afrojnë. Gjatë 28 viteve demokraci, shumica e të korruptuarve ja kanë hedhur paq, duke shijuar pasuritë e vjedhura nga xhepat e shqiptarëve, por duket se numërimi mbrapsht ka filluar dhe përveç arrestimeve që do të ndodhin në ngritjen e SPAK, duket se do të ketë edhe sekuestrime pasurie në faqen 5. Më në brendësi keni mundësi të lexoni PDLSI KLD fusin në kaos drejtësinë, amnistojnë gjyqtarët e përfshirë në afera, bllokohen proceset gjyqësore ndaj tyre në faqen 8. Pas zhbllokimit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionit Ndërkombëtar të Monitorimit vihen në lëvizje për ngritjen e strukturës së posaçme antikorrupsion, futen në vetting prokuror që hetuan zyrtarët e korruptuar. Ngritja e SPAK duket se është çështje javësh, ndonse politika nuk e do këtë organ, Komisioni i Vettingut dhe Ndërkombëtarët po bëjnë gati terrenin e luftës antikorrupsion në faqen 4. A do ta votojë Sali Berisha Mamuthin Angjeli për kryetar të kontrollit të lartë të shtetit? Deputeti socialist Anastas Angjeli duket se ka nisur lobimet për të marrë drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit. Emri i tij është mes 34 kandidatëve dhe shihet si një ndër të favorizuarit. Gazeta e ka thënë se ai është me Partinë Socialiste, por ka edhe besimin e Ilir Metës në faqen 4. Sulejman Dibra, brezi i vjetër i aktorëve, është harruar pres role për në filma. Artistët e brezit të vjetër janë harruar, kështu shprehet her pas here në reagimet e tyre artistë të njohur që kanë dhënë kontributin në art për vite me radhë në faqen 18.
Dritan Bardhi, volejbollit i ka mbetur vetëm pasioni, talentët po e praktisin. Shqipërinë, thuhet në faqen 20. Departamenti Amerikan i Shtetit zbartë fshetat e viteve 1996-2000, Jasi Berisha riktheu sigurimin e shtetit përmes shikut, vendi në kaos gjatë qeverisjes së Metës. Idajet Beqiri, Meta shkeli hapur kushtetutën, Rama i votuar nga qytetarët për krimin e qeverisë në faqen 2. Koment dhe analizë në faqen 16 dhe 17, 100 vjet nga lufta e parë botërore, mësime prej saj nga Dr. Lulieta Kodra. Politikanë të inkriminuar përballë drejtësisë bashkohuni dhe ylli me që sjell politika shqiptare sot nuk ka as trima as burra shteti. Kjo ishte e përditshmja sot, e cila është edhe e fundit të gazetave politike. Do të shkojmë tani tek ato sportive, radha e të përditshme e Panorama Sport me të gjithë titujt kryesor nga sporti, që hapet me kryartikullin Skënderbeu i Gjergjit, Muzaka një hero në Korçë. Mes fushori vendimtar edhe ndaj Kastriotit, jemi të sigurt drejt titullit. Tension dhe një stadium i boshatisur, shehu kursye me energji në faqen 4 dhe 5. Arena kombëtare, alarmi për stadiumin, Federata Shqiptare e Futbollit akuzon Ministrinë e Financave për 2 milion euro, në faqen 13 vjen shkrimi, ish kapiteni në Albani, Mema gaboj që mori Tiranën, ja cili është problemi, në faqen 7. Në Gjirokastër, Laçi shkelm krizës thyen luftëtarin, në faqen 6 i gjeni materialet, ndërkaq komandant Telushi nderon Partizanin, Gega zbulon i thash të ndëshkohej me karton, në faqen 2 dhe 3. Shfryn Klodian Duro, dominoi Kamza, luajtëm ndaj 14 lojtarëve. Kategoria superiore, java e 11 të premten, Teuta Tirana 2-1, Kuksi Flamurtari 1-2, ndërkaq dje janë luajtur Luftëtari Laçi 0-1, Skënderbeu Kastrioti 1-0 dhe Partizani Kamza 1-0. Kategoria e parë, java e 8 janë luajtur dje, Erzeni Shënkolli 5-0, Vllaznia Vora 3-1, Beslidhja Iliria 1-0, Dinamo Korabi 0-2, Orikumi Apolonia 0-0, Tomori Bylis 1-2, Pogradeci Elbasani 4-1, Egnatia Turbina 2-1, ndërsa sot në orën 14 luhen Besa Lushnja dhe Veleqiku Burreli. Shkodranët shkojnë plus 7 pikë, ngecin Dinamo dhe Apolonia, bindin Pogradeci dhe Beslidhja, Vllaznia nis Aratin, Bylisi merr Kreun. Vllaznia rigjen fitoren, Shkodranët mposhtin 3-1 Vorën dhe bëjnë që të harrohet ai barazim pa gola në Shënkoll. Me këtë 3 pikësh, Kuqeblut blindojnë Kreun e grupit A me 22 pikë dhe shkojnë në plus 7 pikë nga Erzeni dhe Beslidhja që kanë nga 15, duke përfituar nga hapi fals i Dinamos. Nga faqa 9 deri në faqen 12 gjeni edhe detajet e tjera për kategorinë e parë të futbollit shqiptar. Sulmuesi Alvesh, viti flamurtarit ju tregoj sekretin në faqen 8, ndërkaq para se ta mbyllim më shtypin e ditës, shohim edhe disa tituj nga futbolli evropian. Itali, Juventus Express likujdon edhe Kaljarin, në faqen 18 vjen shkrimi. Seria A, Inter hynor me Genoan, Spalletin e shpallin shenjt, në faqen 16 dhe 17. Spanjë, Reali nuk fal fitore thriller e Barcelonës, në faqen 23. Angli, Xhaka dhe Shaqiri ndajnë nga 1 pikë, okej, Manchester United. Edhe Gjermani, Bayerni, rishfaqen fantazmat e krizës, ikën Dortmundi në faqen 22. Kjo ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme në Report Televizion. Shikues të nderuar, kemi parë së bashku titujt kryesor të përditshmeve shqiptare dhe gjithçka që ishte e pasqyruar në faqet e para të tyre për këtë ditë të diel, ku secila prej gazetave politike titull kryesor kishte mos dekretimin e Sandërleshit nga ana e presidentit të Republikës Ilir Meta në postin e ministrit të ri të brendshëm. Kujtojmë që fiks sot një javë më parë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përmes një statusi në rrjetin social Facebook njoftoi se kishte
kishte pranuar pra ndërheqjen e Fatmir Xhafës nga posti që mbante deri atë ditë dhe propozonte Sandor Leshin, generali me një karrierë të pasur si ministrin e ri të brendshëm. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta në limitet kohore të afatit që jep kushtetuta pra 7 ditë pas propozimit ditën e djeshme ka refuzuar që ta dekretojë Sandor Leshin për ministër të ri të brendshëm me arsyetimin se nuk ka gjetur besimin që i duhet këtij individi për të marrë drejtimin e një ministrie kaq të rëndësishme. Në opinionin politik në vend menjëherë kanë nisur reagimet e para në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur. I pari ka qenë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, që u ka dërguar një mesazh të gjithë deputetëve të grupit të tij parlamentar, duke thënë se nuk duhet ta komentojnë në asnjë mënyrë këtë vendim të presidentit të Republikës me arsyetimin se politika është çah. Ka dhe nga ata persona të cilët thonë se presidenti Meta e ka përdorur pushtetin e tij që i jep kushtetuta pra për hakmarrje politike. Të kjo pikë do doja të ndaleshim, regjia na ndihmon në këtë momente edhe me sondazhin e ditës, mos dekretimi i Leshit, a e përdori Meta pushtetin e presidentit për hakmarrje politike. Kjo është pyetja që shtrojmë për ju ditën e sotme, do të diskutojmë së bashku gjëra gjatë të gjitha gjërat që pasojnë edhe që pason ky vendim i presidentit të Republikës së Shqipërisë Ilir Meta, kështu që deri në fund duhet të qëndroni me ne për të diskutuar edhe për të komunikuar. Do të presim telefonatën e parë për ditën e sotme të mbërritur në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Do kësat edhe për Ilirmetën, po për kolegun tapë, besi. Kur i shanë Ilirmetën ambit, jam mbyll gjithë telefonin. Të lutem, nuk do të mbylli. Nuk do të mbylli. Po, kalojmë tek tema e ditës? Po, te tema ditës. Kjo mos dekretimi i presidentit, ministrit brendshëm, ky është akt kriminal, që le vendin pa ministrë brendshëm, edhe them deputetëve të opozitës. Vjen parlament, unë duhet e t'japi votën për ministrë brendshëm. Por në qoftë se nuk vete opozita në parlament deri nesër në 10, Rama i ka 74 vota. Edhe presidenti është me shkeljet të kushtetutës, ka dhejt Rama të rëzojë presidentin. Në qoftë se presidenti nuk rëzohet, qoftë se deputetët e përtas nuk mlidhen urgjentisht, shkarkojnë presidentin, atëherë do marrë vetë populli fatin dorë, edhe presidentin. Siç e thogjën Ceausescu, e Verozën, zvarë ashtu da tikin Ilirmetën gjallë. Mirë pafshim. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisionit. Nuk është mënyra më e mirë ta nisim me djegje, vrarje, prerje, tërheqje zvarr, por gjithsesi respektojmë mendimin e gjithsecilit. Do kërkoja mirëkuptimin që të mos ndalemi për asnjë moment tek kolegët, qoftë të televizionit apo të mediave të tjera, pasi puna e gjithë gazetarëve është të respektuar dhe besoj që të gjithë e dini që jo vetëm në 28 vite demokraci, por në gjithë historinë e Shqipërisë, Shqipëria vetëm sa ka parë mirë nga gazetarët, sepse asnjëherë nuk është parë keq ashtu siç mund të mendojë një pjesë e telefonuesve. Kështu që duke ju falenderuar për gjitha mendimet që keni, do t'ju kërkoja të fokusoheshim tek tema e ditës. Kështu që shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhat. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë zotëri, mendimi për temën. Po. Unë do t'i bashkohem personit që i foli më përpara. Po besoj ju aq vonshëm. Jo vetëm që është një akt kriminal që të lë shtetin pa ministër të brendshëm. Vetëm për të thur dëshirat politike të vetat pra të presidentit. Është jo vetëm akti kriminal, por është një turpsi e madhe sepse populli ka nevojë që është një vend shumë i rëndësishëm në qeveri. Nuk është një ministër bujqësie. Është ministër i rëndësishëm. Pavarësisht se secila ministri ka rëndësinë e vet, që po, atëherë. Po them edhe tjetër. Po. Nëse ka klauzul në kushtetutë për presidentin, se di këtë që presidenti shkarkohet nëse ka tradhti kombëtare e të tjera, por nëse ka klauzul Partia Socialiste, pra majoranca, duhet të mblidhet urgjentisht dhe të shikojë këtë çështje me kaq rëndësi, nëse i lejohet përsëri bashkohen parafolqit të shkarkohet presidenti sepse kërkon të bëj luftë
në Shqipëri. Presidenti zgjidhet me 84 vota, duhen se s'bën votat e opozitës. Jo. O zoti gazetar, ai presidenti zgjidhet me 84, por ka tre votime presidenti lutem. Edhe është presidenti ky është pra i Gjermeta, është zgjedhur me 78 vota, 80 vota sepse Partia Socialiste e votoi. Pra, nga një anë them që mirë e bëni Gjermeta, sepse kishte sa të duash të tjerë, edhe nga opozita të tjerë, jo kaq i natëshor, është shumë i natëshor dhe i jep të drejtën Berishës për të thonë shumë gjëra. Ndërkohë mund t'i kujtoj edhe këte, mund t'a kujtoj unë. Ashtu që kujtojnë gjithë të tjerët, gjithë shqiptarët, duke numëruar të shkreta disë pas që e kishte filmuar ai prifti që nuk jeton më. Faleminderit zoti gazetar. Faleminderit edhe ju që bët pjesë e këtij emisioni. Sa për t'ju kujtuar teleshikuesve, presidenti Meta është votuar nga mazhoranca e kaluar, pra që ka të thotë se së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim, kryeministri Rama i ka patur gati të plota 84 vota. Kështu që për shkarkimin e presidentit, nëse një pjesë e teleshikuesve mund ta mendojë ose mund të mendojë si një kundërpërgjigje që duhet bëjë kryeministri, duhen të paktën 84 vota, është ligji me të cilin votohet kreu i shtetit, kështu që duket e pamundur duke marrë parasysh se opozita nuk bie dakord me mazhorancën dhe për të tjera gjëra më të rëndësishme siç janë ngritja e institucioneve të drejtësisë, jo më kur bëhet fjala për të shkarkuar presidentin, i cili duket se është një farë mënyre edhe i afërt me këtë forcë politike. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, për sa për këtë temës? Po? Për sa për këtë temës, une mendoj një diçka tjetër. I Ilir Meta mirë bon se desha e zgjodhi Edi Rama, ma keq ta bëjnë. Ma keq t'ja bëjnë Edi Ramës. Po? A gjë, nuk është gjë hiskja. Po, a e dini ju se president është Ilir Meta, edhe kryetar kryeprokurori është ai Berisha, zamesi këtyne është Gusht Basha, ka merre vesh me njëri tjetrin për spëtu atë Berishën nga burgu. Këtë për ne bën gjithë të pjesën ai Ilir Meta. Po, mos e kështu, filmoset nga deputet, do ai që përmos në parlament, e shkarkohet me njëherë, në rast se ai nuk e përmos. Ato, ai është buri më i keq që ekziston në Shqipëri. Është buri më i keq që ekziston si president. Atë për arsye se çka ka ai, desha i ka ardhur dokumentet të qarta të sakta. Çka ka si gjoj Leshi, pse mos ai votojnë ai? Përse ai ka diçka me to. Ka diçka se ai zgjut ai, po është rrezikshëm ai. I bëj thirrje ti popullit LSI-s që iki gjithë të zhduken një herë e mos e pranojnë parti politike që nuk e tun fare se çka që do. Që du më të na, po shkot. Mirë. Me kaq ju përshëndes. Të përshëndesim edhe ne, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, janë të ndarë qytetarët në mendimet që kanë në lidhje me këtë temë, megjithëse një pjesë e tyre në një farë mënyre janë dakord që Sandër Leshi duhet të ishte emëruar dhe në një pikë kaq të rëndësishme duhet të ishte dekretuar për qenë më saktë dhe në një pikë kaq të rëndësishme vendi nuk duhej lënë asesi pa ministër të brendshëm. Gjithsesi, shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im është edhe presidentit së më të ushtrojë një fjali në që duket e pa drejt. I pa ky kandidat që ka që kryeministri ka drejt zbatohet e drejtën. Pse çdo gjë që do të thotë kryeministri duhet zbatohet një fjallë, jo. Që për teatrin, presidenti sa për teatrin i dha disa fakte, disa gjëra që nuk duhet që më të kushtë pyeti jo kryeministri. Pse presidenti do të pyet? Edhe ky president disa parafolë që folin, çfarë presidenti kështu, po shikoj se këtë president ka zgjedhur vetë Edi Rama. Për ta pas një fjalë në saket në hir, një fjalë kundërshtar, të ketë qasë nga politikët, nga këpër si zhvetë. Prandaj që ai zbatoi ligjin, bravo i qoftë, pasi kemi një president që kundërshton qeverinë, sa që presidenti s'ka dalë çfarë ne, që kundërshton qeverinë. Për ne që bravo i qoftë,
parafolë që janë vetëm komunistë që direkt dalin në fjalë. Mos ndalemi tek unë të falenderoj. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, mos dalemi as pak tek se çfarë janë parafolësit apo ata që flasin më pas, secili ka drejtën e tij që të jap mendimin dhe për këtë gjë duhet të respektohet. Shikues të nderuar, ju kujtoj që jemi në emisionin Shtypi Ditës dhe ju kemi njohur me titujt kryesor të gazetave, ndërkaq që jemi në pjesën e dytë të këtij programi ku në një temë dite e diskutojmë me të gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur. Sot flasim për mosdekretimin e Sandro Leshit në postin e ministrit të ri të brendshëm apo e përdor presidenti Meta pra pushtetin e tij për hakmarrje politike. Kjo është pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme dhe ku presim edhe mendimet tuaja. Para se të shkojmë tek telefonata e radhës, ju kujtoj që jemi live edhe tek shqiptaria.com në Facebook, pra adresa e Facebookut ku ju mund të komentoni poshtë videos dhe ne do t'ju lexojmë pra komentin së bashku me emrin tuaj në këtë emision pas pak. Kështu që shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes i Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë. Tuaj Shteta Besi. Faleminderit. Mendimi juaj për temën? E keni bën një temë të bukur. Po ta themi lafo Besi. Po. Presidenti me Sali Berishën unanimisht kombit shqiptar. Sepse nuk i studioj problemet, i studioj problemet për interesin e vetë, jo për interesin e popullit shqiptar. Sali Berisha do më mbrojt pasurinë e vetë, e presidenti Ilir Meta do më mbrojt pasurinë e vetë, se ja kanë pi gjakun ti populli. Dhe Sandro Leshi e di se është i pa i kaminuar në korupcionin tjetë jashtë i pastër, pa nej se ka dekretu zoti Ilir Meta. Pa nej, o të rije gjafa ministri menshëm, o të dekretohet Sandro Leshi, ose ta emnoje parlamenti Sandro Leshi, ta emnoje tërët ministri menshëm. Sepse këta bojnë punën, këta hile gjafa edhe Sandro Leshi bojnë punën për popullit shqiptar, për uqin e qësisë popullit shqiptar, e për këta që janë korruptu voti Besi. Mirë, e qartë, unë të falenderoj për mendimin që ndave me të gjithë teleshikuesit, ndërkaq në këtë momente do doja të shkonim pak tek adresa në Facebook, pra, faqja Facebookut ku do të lexojmë disa prej komenteve. Në shkruan Namik Tabaku, keni bërë mirë me këtë emision mëngjesi, faleminderit që na ndiqni. Komenton Pjetër Lekstaka, përshëndetje zoti gazetar, ministri zgjedhet nga presidenti, po ky ministër duke qenë më rëndësishëm, mendoj se ka parë të arsyeshme, mendoj se presidenti është zgjedhur nga mazhoranca, nuk shkarkohet dot sepse është votuar edhe nga opozita. Prandaj kemi thënë disa herë që të zgjedhet nga populli, nuk ka ndodhur çfarë do të ndodhë në politikën e mbrapsht shqiptare. Nikol Leshi shkruan zoti Meta ka frikë se zoti Leshi është i hekur dhe i pakorruptuar, prandaj nuk ecën përpara Shqipëria. Shkëlzen Meshi, këta nuk shikojnë interesin e popullit o Shqipe, ndërkaq Abdyl Bleçkori, mirëmëngjesi, një ditë të mbarë për ju, lënia vendi pa gjykatë kushtetuese sjell këtë ngërgj, e kjo vjen se qeveria e rilindjes pëlqen katrahura dhe i vjen për shtatë se mbron të dënueshmit, i jap të drejtë presidentit dhe mendoj se presidenti duhet ketë më shumë kompetenca në këtë balancim. Pra këto janë disa prej komenteve që kanë bëritur deri në këtë momente tek shqiptaria.com në Facebook. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Gazetar. Po. Për shajt bakon të emëzdis. Po. Për shajt bakon presidentit me përzgjedhjen e ministrit, domethënë për firmosjen e dekretit për ministrin e Manshëm. Unë them që nëse Ilir Meta si president, ajo president partie, nuk o president i popullit, e ka zgjedh partitë, e ka zgjedh ai që ka zgjedh populli se ka zgjedh, po megjithatë ne shojmë president. Po. Nëse ai e ka konstatuar që ky kandidat që ka zgjedh kryeministri për ministrin Menshëm konstaton që ka të meta në shkelje në autobiografi ka lloj gjë që nuk shkon. Po. Është për ta mbështetur Ilir Metën. Nëse ky ka për hakmarrje politike, atëherë Ilir Meta duhet të japë llogari për këtë punë, sepse nuk bëhet kështu me këtë lloj hakmarrje, me këtë lloj politike që është
Ashtu për krap që një 30 vite në Shqipëri që nuk merret gjë vesh, nuk e merret vesh i pari dytin se çka bëhet. Nëse ka, pra ky do ta japin me shkrim dhe do ta japin ta dëgjojnë gjithë populli që ky njeri për këtë nuk e firmoshi. Ose për ndryshe ai duhet të japin llogari dhe të mos të dëgjohet zoni kërkon si president. A më kupton? Pra, është vështirë për thonë menime, për thonë apo ajo, nëse se ka pra, unë thashë, nëse ka pra politika, ai nuk duhet që të jetë president. Sepse nuk shkohet kërkumi me këtë gjona hakmarrin për ditë, hakmarrit u kundërmu. Pra, këta ka zgjedh Partia Socialiste Edi Rama ka zgjedh president. Nuk them që ti bajnë krajnë Edi Rama që të bajnë dëm popullit, të bajnë dëm njerëzve. Unë them që të bajnë ato që duhet me ba. Edhe për këtë kam thonë vazhdimisht, unë që presidenti me çdo kusht, me që kemi gjitha këto parti në Shqipëri dhe këto parti janë kaq hakmarrë se me njëri tjetrin dhe për ne nuk shohin fare, presidenti duhet zgjidhet nga populli, kam thonë vazhdimisht. Pra presidenti nëse zgjedh populli, ai presidenti i popullit del mbi palë dhe nuk diskutohet më hakmarrje politike. Kjo është ajo që për mendim tim kaq kisha më thonë dhe ju falenderoj. Faleminderit që bët pjesë e këtij emisioni dhe për kohën që na kushtuat duke telefonuar. Jemi duke pritur telefonatat tuaja për këtë temë, ndërkaq plani më i rëndësishëm i gjithë asaj se çfarë pritet të ndodhë gjatë ditëve në vijim është ai që Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ta emëroi Sandor Leshin zëvendës ministër të parë që në këtë mënyrë ai të ketë mundësi të drejtojë ministrinë e brendshme. Kujtojmë që pra emërimi i zëvendës ministrave dhe vënia e tyre në funksionin nuk kërkon asnjë lloj firme apo asnjë lloj pëlqimi nga presidenti, është një kompetencë tërësisht e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, megjithse politologët gjatë ditës së dieshme kanë deklaruar nëpër media të ndryshme se në një situatë të tillë pra kur vendi po shkon drejt mungesës së ministrit të brendshëm dhe ka shkuar tani në fakt me shkarkimin e Fatmir Xhafës, drejtimin e kësaj ministrie mund ta marrë kryeministri, pra që për ne është Edi Rama. Do të shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, nderuar gazetar. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë. Jam mirënjohës sinqerisht për emisionin tuaj. Dhe falenderoj për temën e ditës. Në lidhje me dekretimin e të ministrit të brendshëm të Leshit nga presidenti i Republikës. Tani problemi është këtu. Presidenti i Republikës Ilir Meta, e kam thënë një herë tjetër, i ka borxh këtij populli. I ka borxh këtij populli sepse ky njeri bani marrëveshjen e 2013 me Edi Ramën. Me këtë gangster edhe rrogaq. Prandaj them që ky i ka do me borxh shumë këtij populli. Zoti gazetar, këtu ka shkencëtar, po ka historian, po ka dhe studiues. Përjardhja jon lexohet, kam lexuar, që ka përjardhën nga Pellazgët, nëse të kujtohet. Po, sigurisht. Nga Pellazgët edhe më vonë Ilirët. Ilirët, po. Ilirët edhe sot shqiptarët. Që janë pasuar gjithmonë nga skandalet dhe skandal mas skandali. Jemi ne ata, unë vjen keq që ta them, e kam thënë një herë tjetër, nuk jam krenar që jam shqiptar, duke pa përjardhën time dhe duke pa sjelljen e shqiptarëve gjatë gjitha këtyre kohëra, e sidomos këtyre 25 viteve. Do me thënë ne skandal pas skandali duke fillu qenë nga Greqia në minutën e parë që kemi fillu Greqia dhe kemi heq mjekrën Priftit, që jam dëshmitar të kësaj pune, edhe vazhdo në gjithë botën. Gjithë droga dhe prostitucioni dhe kriminalizimi, vrasjet dhe krimet, në gjithë arenën ndërkombëtare të themi e gjithë botën, nga kufë, nga shqiptarët. Pra ne jemi ata që në një farë mënyrë e shumë mënyre jemi kundër njëri tjetrit. Sepse ne nuk pri sjellje evropiane, sjellje familjare, sjellje shoqërore miqësore, për punu për veten tonë. Por ne jemi gjithmonë, janë vërtetuar të zëtë gazetar, se ti i ri dhe ti ke jetu këtë tonë 28 vjeqare, se si mi sjell ne. Ne jemi një popull që nuk e pranon demokracinë. Ne jemi një popull që pranon vetëm rrëmujat. Ne jemi një popull që jemi kundër njëri tjetrit. Jemi një popull që jemi kundër së drejtës. Do të thënë e drejta është njeriu në rast të parë të njoh familjen. Të njoh familjen, të njoh shoqërinë, miqësinë, gjakun, farefishin edhe ma ne,
edhe gjithë shoqërinë shqiptare, gjithë evropianën, gjithë ato njerëz që janë me të vërtet kulturuar dhe dignitet njerëzor. Mirë po, më fali përse jam i mbufur, jam me mbledh. Vetëm një fjali për ta mbyllur, lutem, që të lëmë kohë të tjerëve. Po. Duke parashikë gjithë këtyre viteve, ne pra jemi kundër dhe son. Por u pasillë edhe një herë, që gjithë historianëve, akademikëve, felsarëve, analistëve, politikanëve të gjithë, por sidomos analistëve, gazetarëve, sepse juni ato që kërkojnë sferat e politikës, zbulojnë politikën dhe gjithë kriminalizimin edhe vjedhjet e korrupsionit e kësaj qeverie apo të politikës, që të jenë më të vëmendshëm edhe më të të paanshëm në diskutimet dhe veprimet e kësaj politike. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj shumë që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne. Kërkojnë ndjesë si duhet të ndërpresim, po duke marrë parasysh se janë të shumta dhe komunikuesi që janë në lindje, mbi gjitha duan të diskutojnë për temën e ditës. Kështu që e mbyllim bashkë, do të shkojmë me ndihmën e regjisë më një herë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit juve. Ju na flasim nga Shkodra. Përshëndetje për të gjithë shkodranët. Faleminderit për të në të rastet e të bullinave, mos dekretimi i ministrit, ashtë i vetë një vend në botë, ose në Evropë pakën, që nuk ka minister rënit Shqipëria, ministrët që duhet me kanë këtë detyrës, sot për sot. Ky presidenti a thu mos ka në hile, apo ka një vëmendje sot që asë në gabim. Po si do të sot që a gabim, të lënë vendin me helë dhe me thonë kështu këtë pa minister, si ka fuqi që i bojnë të bullina, kitet që dikush sot gabim apo sa gabim, duhet miratu në përmet parlamentit, parlamentit e ka cilësu, në kur do vetë minister, apo mos e ka një problem me këtare dhe me sa katolik të nuk pa miratojnë këtë punë, apo do të sot që i ka gjithë në qekë, të të gërujnë më sot që nuk e miratojnë për këtë arsye, dhe ashtë i keqë, ashtë kriminell, ka bo këto vepra anë e gjanë. Si sot jo nuk e dekretoj, nuk e vend dekretin për me... Pra duhet të bëj publik arsyet, po thoni? Përna? Duhet të bëj publik arsyet, po thoni, jo thjesht me një fjali? Po, duhet me bëj publike arsyet. Unë kam që t'i bëjnë arsyet, t'i bëjnë publike. Pse nuk dekretohet e minister? Arsyja, ku ashtë i keqë, ku e këto meta, ku e këtë problem dhe t'a bëjnë të hapën në mediaj. Po jo, direkt si i peket ati, ose e fëmëzën dikur, se ka të lu pak ta, të në thonë, me bashkëpunu me Salibërishën. Salibërishën nuk pa e qujmë si ishtë ose ashtë i keqë, por ato si bani aj nuk ishin bleshme për kohë shqiptarë, që përsëri do vazhdojnë prapë që mos ketë në halë drejtim Shqipëria, mos kojnë rrugën e duhen si sot Evropa, të mund krimi duhet sulmu, pse ai nuk ban këtë ban, këtë ashtë këtë sasë. Cili ashtë për Salibërishën i mirë? Cili ashtë ai? Ato veti ka degradu sa herë, shumë herë. Ai, edhe prokurat i patë mu vetë, sa të hera lavire, herë nuk ban, herë ban. Për si ishin ato prokurat e përgjithshëm. Për me si unë i bëjë sirë ati zotërisë malë, si shkatari bafon, ose si në mështetë shqiptarë, ne me gjithë poplit mërësën, që të miratohen ato që duhet me miratu. Mos mëjnë kokë përci, se shteti ashtë për shteti kodë gjitha ato halkët e vetë. Jetë pa ministrë sot ashtë një kremën. Unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, do të presim telefonatën tjetër, jemi duke diskutuar për mos dekretimin e sa ndërleshit në kryet të Ministrisë së Brendshme nga Presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili e justifikoi këtë veprim nga ana e tij se nuk e kishte gjetur besimin që i duhet atij personi për të ulur në karrigen e Ministrit të Brendshëm, ndoshta karrigja më e rëndësishme në qeverinë Rama, po pse jo në të gjitha qeveritë e Shqipërisë. Shkojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Jam shumë dakord me shumë parapolës, që ky president ka rënë në nivele ordinere, po të them me plot dorën për më falës, sepse ky popull nuk është budalla, si që mund të mendoj ky president dhe kjo opozit, ky popull është budalla, edhe ky president nga del e në blokon Ministrinë e Brendshme. Ka rënë në nivele ordinere, ka rënë në nivele shumë posa antikomtare. Është urgjentisht kur ta një parabolës, duhet të mlidhet
kuvendi dhe ta diskutojnë në përgjegjësi rolin e këtij lloji presidenti. Vetëm president nuk quhet ky njeri. Nuk ndodh në asnjë vend botës demokratike të bllokohet Ministria e Brendshme për një ndërhegje të parasit të tij ministrit të Brendshëm, edhe shteti të rri pa Ministrinë e Brendshme, pa ministrin e Brendshëm, në një kohë që bandat dhe krimet janë ditë për ditë. Vetëm këtë mendon të ky përgjegjës të bëhesh një herë serioz, të bëhesh një herë i përgjegjshëm për vendin e tij. Por asnjëherë Ilir Meta nuk e ka treguar veten sepse ka qenë kapur me pras në dorë, se po flas kështu shqip popullore, me rrjedhje 700 milion që të tha euro, dhe shpëtoi nga burgu për të futur, sepse e mbrojti Sali Ram Berisha, edhe sot ky mbron Sali Ram Berishën. Pra, zyra e presidentit është kthyer në zyrë Shtypi të Partisë Demokratike. Dhe është torë për këtë person. Përsëri po e thë. Urgjentisht ky popull nuk e di, nuk ka një në vend pun 99% në qoftë se e aprovojnë këtë vendim, unë nuk di ç'të them. Prandaj nuk mund të dalë ky lloj presidenti, Sandër Leshi, unë jo se e njoh nga afër, po njoh fjalën e tij. Është një person në familje reputacion shumë të lartë. E njoh se ashtu e kam pas punën me fjalën e tij. Por të rrish të atakosh një person të tillë vetëm me një fjalë, jo. Se të këtoj është turp, po të nxjerrë fakte, çfarë ka? Se kështu është presidenti, prandaj është atje. Nuk është presidenti për të thënë, po jo, okay, çfarë është ai? Për të bërë lojra. Ai të turp, se po mbron pasurinë e tij që ka vjedhur, vrasjet i ka kryer bashkëpunim me shumë të tjerë. Faleminderit që më dëgjove. Faleminderit edhe ty që fol edhe që bëre pjesë e këtij emisioni, edhe sigurisht i dëgjove edhe që bisedove me ne. Do të shkojmë me një herë të telefonata tjetër pa humbur kohë, pasi jemi në limitat e fundit të kësaj pjese përpara se të kalojmë në reklama, kështu që kërkoj edhe mirëkuptimin tuaj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak sekonda sa të kemi telefonatën në studio. Temën e keni gjatë gjithë kohës në ekran, kështu që besoj jeni familiarizuar me atë që po diskutojmë për ditën e sotme. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Jam në dakord me renin e ditës, por unë mund thamë që Ilir Meta ka shumë gabime, jo vetëm sot, por shumë kohë të tjera. Prandaj Sandër Leshi të vendoset në qeveri ose që të rinë shteti pa ministrë. Ai Rama e ka vënë vetë Ilir Metën. Këta janë të korruptuar me thënë të drejtën, që nga Sele Berisha e shumë të tjerë. Prandaj unë jam një fshahtar i varfër nga fani, unë dëshiroj që Sandër Leshi nuk e njoh, dhe jam dakord me gjitha ta parafolës që nuk janë gabim të gjithë këta që folin. Prandaj Sandër Leshi të mbledhje parlamentin Ilir Rama dhe ta venje në krye detyrës, sa ai ka 74 deputet. Prandaj unë, si fshatar i varfër, mendoj që parlamenti më tojnë pa kryeministër. Mirë, e qartë, të falenderoj. Edhe një diçka kam jashtë të rendit. Po, sigurisht. Unë e kritikoj edhe për një arsye shtetin, Ilir Metën, ati Ramën, vetëm për premtimet që nuk i ka marrë me thënë drejtën për Po, më thuaj. Me sa duket është larguar telefonata, do të presim një tjetër telefonues në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Tani, për sa i përket kësaj temës, kjo është më së qartë që Ilir Meta president, domethënë, do të bëj pazar për këtë arsye, nuk e di se ku do dali, është më së qartë që ky president është një noter i opozitës, po bën lojën e opozitës, si për të dalë kundra qeverisë, pa asnjë arsye.
Sepse ndryshe nuk ka si shpjegoj, nuk ka asnjë lloj justifikimi, asnjë lloj arsye, për çfarë arsye, pse nuk e nxjerr, pse nuk e shpreh, ku çalon, për çfarë nuk e dekreton këtë kandidaturë të dhëna qeveria në kryeminist. Po. A nuk mund ju si gazetar, si media që ti urgjentisht i bëni një intervistë këtij presidentit për çfarë arsye nuk e dekreton? Është mëse normale. Apo jo. Po, përse pastaj dihet e shoh shumë atë ruralin tek ai Çimteka për televizione. Tani të arrijë një president, të merret me një militant dy dere të Partisë Demokratike dhe të dalin fotografi strande këthe, jo se është ndaluar të dalësh fotografi. Po më të dalësh me një mediocre, me një mediocre gazetar. Nëse të mos ndalemi tek fyerjet se ai që ai është gazetar. Mua vjen shumë keq, po ai e ka ulur shumë reputacionin edhe si president edhe si një ujk i vjetër në politikën shqiptare që e mban veten. Ja ka i të thosa. Mirë, të falenderoj që bëre pjesë. Pastaj të mbiret edhe sa për din më fal që jo, sigurisht, më thuaj, po. Ai presidenti shkarkohet edhe me 70 plus 1 vota, sa për djeni. Po, është pas raundit të tretë, domethënë, pas dy raundeve të parë, nëse nuk arrit zgjidhet. Pas dy raundeve, si të bën zgjedhjen, ashtu bëjnë edhe zgjedhjen. E zgjodhen është me 84 vota. Okej. Ka dhe opcionin e tretë me 70 plus 1 vota. Me 70 plus 1 vota, po, shumë e qartë. Ashtu, i ka. Dhe ai në qoftë se ka shkelur kushtetutën, bisat të mbledhë parlamentit, gramozorët mbledhë parlamentin, edhe ta shkarkoj, se Boll bëri më kese Bujar Nisani, se në bas Bujar Nisanit, si një president mediocre, po zëllëson tani, ky yli. Mirë, e qartë. Ai miru pash. Miru dëgjofshim, faleminderit që bëre pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Jemi duke pritur telefonatat tuaja. Është vërtet në fakt që pas dy raundeve, pra pas dy raundeve të parë, nëse si për zgjedhje, si për shkarkim presidenti, pastaj duhen 70 plus 1 vota. Mazhoranca i ka, nuk dihet cilat do të jenë vendimet e mëpasshme, a do të nisë një luftë politike mes qeverisë dhe presidencës, kryesisht mes kryeministrit Rama dhe presidentit Ilir Meta pas këtij mosdekretimi, pasi duhet thënë që vendi ishte një pikë të rëndësishme të operacioneve kundër krimit dhe kundër drogës, disa të arrestuar, edhe ish deputet, koka të mëdha, po themi, të trafikut të drogës, të cilët të paktën u arrestuan dhe u vunë përpara drejtësisë, ndërkaq që pikërisht në këtë pikë kur duket se kishte nisur të lëvizte diçka për mirë, largohet nga detyra një ministër i brendshëm dhe vendi ngel pa një të tillë. Presidenti nuk e dekreton sa ndërleshin e propozuar nga kryeministri Edi Rama, kështu që pritet për të parë se çfarë do të ndodhë, megjithëse duket se tashmë loja është hapur. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe zonjë, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Mr. Gjeta, ky president, mirë sa i që foli më parë, edhe ai kishte gabime, ishte i mësuar me Partinë Demokratike dhe duke i sheshit, por ky, kur e vendosi Partia Socialiste president, pse pranoi? Se nuk ka llogaritë gjithë ato gabime që ka bërë gjatë gjithë kosti politike, se populli nuk është budallaj, din gjitha se i pan atje me figurë, me zë, me gjitha pavarësisht se ç'bëjnë politikanët nga mbrapa, i fshin e japin rështet që nuk e dekretoi leshin. Po. Për ministër të mbrojtjes, ndërsa për zotin Fatmir Xhafaj ishte gati. Pse? Se kishin divergjenca të dy, u pan dhe ato që i thoshte zoti Xhafaj që dashuria ka humbur, por ruaj qetësinë. Po. Duket që është kundër dhe është pro opozitës, se duket se zhvepron edhe e shoqja andej. Ky nuk mban fare përgjegjësi për ato sjellje që bën e shoqja kur shkon në shtëpi, po i thot si duket, jepi ti se me ata an jam dhe unë. Shumë keq. Ky vendi jon kur nuk do rregullohet me këta politikanë të korruptuar, shumë të korruptuar, dhe kur bota kërkoi arrestimin e tij dhe shumë të tjerëve. Populli është fukara, flet kot, asnjë s'e dëgjon. Prandaj të mblidhet kuvendi dhe të diskutoj këto gjëra, të kërkoj llogari. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit edhe ju që bët pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat me ne. Miru dëgjofshim, do të presim edhe një telefonat tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste për se ta kemi gati komunikimin në studio në lidhje me këtë temë, e cila është e rëndësishme. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Unë e bëj thirrje popullit shqiptar. Po? Që të mbledhet gjithë popullit shqiptar ta bllokojnë presidentin e Republikës të mos hyjnë më në zyrë. Është një president kriminal. Është një president që merret me Sali Berishën. Nuk ja do të mirën e popullit, do të mirën e Shqipërisë. Po. Prandaj i lutem popullit shqiptar ta bllokojnë presidentin mos hyjnë më në zyrë. Nëse është presidenti i Shqipërisë, ai është president fantazm, president hajdut, i vodi Florin e Krabës. Ka nuk ka bërë ai president. Po, e qartë. Që kujtoj që jemi duke diskutuar për temën e ditës së sotme, mos dekretimi i Sandër Leshit, a ka përdorur meta pushtetin e presidentit për hakmarrje të tij politike. Janë mënyrat shumëta nga ku mund të na ndiqni, shqiptarja.com në Facebook jemi live aty që për momenti kur kemi nisur Shtypi, në report viz.tv nga gjithë bota dhe sigurisht edhe përmes valëve të televizorit nga kudo ku mborin valët e report televizion dhe janë në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Kështu që do të presim telefonatat tuaja në këtë pjesë tjetër të emisionit, presim diskutimet dhe gjithçka tjetër që keni për të thënë për këtë temë. Nisim me telefonatën e parë për këtë pjesë të tretë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetë pak qaste, derisa ta kemi gati telefonuesin në studio për të diskutuar për një temë e cila ka kushtuar dhe ka ngjallur mjaft debate gjatë ditëve të fundit, sidomos që prej ditës së dieshme kur është bërë publik vendimi i presidentit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe zonjë, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Faleminderit. Unë që vërteta nuk do të bëja pjesë fare në këtë. Janë zgjidhjet e tyre, nuk e di, nuk kam, do me thëmë ata aftësi politike, për t'i ndarë gjërat që ka të drejt apo s'ka të drejt, janë në kompetencat të politikës. Por unë jam popull, jam një pronare, jemi 7 pronar, presim kompesimin financiar të truallit ku është ndërtuar shkolla e baletit. Por nuk janë pak 28 vite i nderuar gazetar. 28 vite pritje të presësh për të bërë kompesimin, miratojnë ligjet, i miratojnë, marrin vendime, i heqin përsëri, bën shumë ndryshime në vendime. U tha të bëhet kompesim financiar. Ka dal vlera e truallit ka 3 vite. E falenderoj shumë zonjën Qato që e nxori vlerën dhe na pyetën ATP. Vllai 82 vjeç, ka qenë 50 vjeç. Tani, i thonë, je dakord me vlerën, plotësisht dakord. Mund të firmosni, firmosëm. Çfarë ndodh më pas? Mblidhet Këshilli i Ministrave dhe thot 20% të pronës. I lutem kryeministrit, nuk pret mosha jonë më, se do ta kërkojnë fëmijët që janë shtetas të tjere me pasaporta, edhe duan të bien avokat që andi nga Amerika, nga Zvicra, nga Gjermania, përse ne nuk po na jepen këto prona. Tani, presim kompesim financiar nga kryeministri. Unë i kam bërë një letër kryeministrit, plotësova formularin. Nuk kam marrë ndonjë përgjigje. Megjithatë, unë përsëri shpresoj që kryeministri do ta shohë seriozisht këtë problem. Të lutem zoti kryeministër, nëse mundesh, zgjidhe çështjen e truallit të shkollës baletit. Ka dalë vlera nga zonja Qato, nga ekipi aty ku punohet, dhe jemi dakord të firmosëm. Shkojmë një ditë tjetër, thonë 20% të vlerës. Pastaj do t'ju japim një tokë tjetër. Jo, të lutem. Zoti kryeministër nuk po i shërbej me 20% të pronës, po i shërbej me truallin 100%. Të lutem zoti kryeministër, ta shihni me shumë qetësi, me profesionalizëm, në anë njerëzore, pse jo dhe kushtetuese dhe ligjore. Të zgjidhet çështja jonë. Nuk po marrim asnjë lloj zgjidhje nderuar gazetar. Është në kriteret kryesore. Prona është me shpirtin. Tani jemi të varfër të gjithë pensionistë dhe presim të marrim atë kompensim financiar. Dhe të na kompensojnë në masën 100%, se ashtu po të shërbejmë. Është ndërtuar një shkollë, goxha, tash çfarë duhet bëjmë ne? Nuk kemi probleme me gjyqet, vetëm në dorë ka vetëm kryeministri jon që mund ta sistemoj këtë punë. Jo të miratoj çështjen e ministrave, 20% të vlerës dhe i këtutje. Nuk mund të tallen kështu. Faleminderit.
Faleminderit edhe juve që bët pjesë e këtij emisioni dhe që i ndani ose diskutoni në këtë hapësirë hallet që ju shqetësojnë dhe shpresojmë që përmes publikimit në Report Televizion dhe shqiptara.com të mund të merrni edhe një zgjidhje sepse ky është qëllimi jon, të vim ju në ndihmë dhe të shërbejmë ju. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Unë duhet të ndaj opinionin tim për mos dekretimin e presidentit, e ministrit brendshëm nga presidenti, për zotit Sandër Leshi. Po. Me të drejtën, më duket sikur nuk është i shumë i pa mend ai zoti Meta, sepse Sandër Leshin si pas mendimit tim e ka lënë për të zënë vendin atij, se ai duhet t'japi dorëheqje dhe masanej mund të jetë kandidatura e mundshme Sandër Leshi për prezentuar si president. Po. Sepse te them nga kërcënimi im, sepse lexova mesazhin e Ramës dhe drejtuar deputetëve të Shqipërisë të parlamentit që tha, mos u pronononi sot se ne si mëkaron dhe dalim sot aty popullit se jemi mëkaronët. Po. Edhe unë e parandjej këtë sikur Sandër Leshi nuk do të jetë ministri mërë, por mund të jetë presidenti i Republikës, sepse i ka është treguar i zgjuar Meta që nuk do ta lejë vakant edhe në dorë jo të me njëri shumë përgjeshëm edhe e ka rujt për president për mizan dhe një ati. Ka që ki kam. Mirë, faleminderit që bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Pritet për të parë se çfarë do të ndodhë gjatë ditëve në vijim me mos dekretimin e Sandër Leshit, sa do të funksionojë ai në krye të detyrës si zëvendës ministër i parë, siç është folur, pra dhe siç po përflitet në opinionin politik dhe mediatik në vend, se Sandër Leshi me këtë mos dekretim të Metës do të jetë zëvendës ministër i parë i Ministrisë së Brendshme. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhi zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Po, desha të bëj me atë mos dekretimin e ati ministrit të brendshëm. Po. A ishte në zyrë me Edi Ramën. Qa të bëj, a është politikan. A i të vit i ta ketë të tina, i që ta bëj jo me kanabis, po t'ja veç gjarë në Shqipërisë pasaj. Po. Lërë sot a i që fliste para dy personat të tjirë, a ishte negativ, a ishte komunisti qelbur. Përndaj, atë bërë mirë Meta që nuk e dekretoj, të gjaj figurën që duhet të shpëkoj. Që të shëbej këti popullit, ta kthej Shqipërinë në marionet, jo këtej, hiq saj mirë, veç saj mirë. Mirë, e qartë. Unë të falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne për këtë temë të rëndësishme. Do të presim një tjetër telefonat në studio pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes dhe të uroj një ditë të mbarë. Faleminderit që bëre pjesë e këtij emisioni. Po, unë ju falenderoj për temën që keni hapur, gjithashtu sinqerisht ju falenderoj dhe ju si gazetar. Faleminderit shumë. Konsideratëve tanë. Sinqerisht them. Tash unë për sa i përket temës disa thosha dy gjëra. Unë tisha si zoti Leshi, do isha shumë i kënaqur që i Meta nuk e vuri firmën tek unë që të një lloj emri në Sandrit. Sepse presidenti tek ne me thënë të drejtën nuk e di, por ndojnë disa akuza mbi të. Dhe pavarësisht ai motor që dola në gjyqje dhe dola i pafashëm, po ishte me zë me figurë që mori vesh tër opinioni publik se kush ishte Ilir Meta. Dhe e para, e dyta, unë nuk e di, nëse ju si gazetar, shtroj dhe një pyetje shumë shoqërore. Keni parë ju që presidenti mos ketë grua, po të marrë çupën se zonjë të parë? Ku e keni parë në botë një gjë të tillë? Unë nuk kam parë. E dyta, si ka mundësi që gruaja e presidentit nëse e ka gjuan me qisme, bën ato veprime, ajo është figurë kryesore. Pavarësisht se e merr ky ashtu, e merr çupën apo merr këto. Prapa ai figuron si bashkëshortë e tij. Unë nuk e kuptoj cënimin e tij, dhe Sandër Leshi për mua do të jetë i kënaqur që nuk e firmos. Arsye ligjore që ta firmon, mos ta firmosë nuk ka. Unë pak a shumë e njoh dhe di që ka dalë dhe një vendim i gjykatës kushtetuese. Unë nuk e di që ndrim do të mbajë qeveria. Unë jam plotësisht me parafolës që ne si popull duhet të kërkojmë një lëvizje për mbrojtjen e demokracisë dhe këtë president nuk do ta lëmë. Ose të kërkojmë referendum që ky duhet largohet, sepse është njëri që po thonon mirë Aleksandër Leshi. Po drejtori që KB-s çka ka pas? I shishi çka ka pas? Pse dekreton? Pse ka vajtur ai për të marrë natë atje ka vajtur për të mbajtur apo për të qenë korrekt? Figurë e shtetit,
figura kryesore e shtetit, do më falet që, po është figura kryesore e shtetit, i pashëm. Që është ky presidenti, kaq partjak, kaq i sëmur, kaq, do më thënë, ambicios, kaq me tendencë. Kjo kështu rregullohet shteti në Shqipëri? Që mos vesh ministrin e brendshëm në një situatë kaq të vështirë? Po të lesh ministrin e brendshëm pa ministër? Kjo është detyra e presidentit të Republikës. Pse të japi argumenta, çfarë argumentash ka ai për të? Po del me atje unë jam totalisht dakord, edhe me thënë të drejtën janë edhe disa analistë që edhe duan parë kur dalin. Se kanë folur dhe shumë punojnë si për ta. Po unë nuk dua të mirrem me këtë punë e analistave, po duhet të mirrem direkt me presidentin dhe unë kjo e fatkeqësi të madhe të kombit që ne kemi në krye një president të tillë. Të falenderoj së tepër me. Faleminderit. Faleminderit që bërë pjesë emisionit të që diskutove. Janë disa telefonues që jo pa qëllimin nuk ndërhyj, përderisa ata e kanë të qartë ato që duan të thonë dhe ndoshta nuk është me vend ose nuk është e nevojshme ndërhyrja ime. Kështu që i dëgjoj në heshtje duke respektuar mendimin e gjithsecilit. Kalojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje zotrit, lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që u bërë pjesë. Desha t'jap dhe unë një mendim në lidhje me temën. E mirë presim. Tani po ngjojmë shumë edhe flasin sipas ideve, megjithatë ky program këtë qëllim ka që të marrin mendimin e të gjithëve. Secili të jap mendimin e tij të lirë. Unë për shembull desha të jap një mendim kështu. Po. Në qenë se është kriju kjo situatë, Meta bashkëpunim me kryeministrin, se sa do që themi nga ka një asëmri, pa ta duhet i lidhi puna që të bashkëpunojmë njëri tjetrin. Edhe me këtë rast, me qëse edhe opozita është jashtë parlamentit, ti bëhet thirrje edhe opozitës që të afrohet. Të patën të vendoset në mirë kuptim me 54 rrota, sepse do ishte më e pranueshme. Atëherë masi edhe presidenti do ketë më mundësi që ta emroj sa doj mirë apo i keq që tjetë. Sepse detyrohet, përderisa i shkon një ministër në propozim parlamentit me 84 rrota, edhe ai pasi s'ka ku të gjejë ndaj pretendim. Ky është mendimi si qytetar. Po. Mirë, unë të falenderoj shumë që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që diskutove me ne. Sigurisht mendimet e teleshikuesve janë të ndara dhe janë të ndryshme në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur, ndërkaq që doja të ndaleshim shkurtimisht tek disa mesazhe, tek disa komente që kanë ardhur në rrjetin social Facebook, janë të shumta, ju kërkoj ndjes gjithë atyre që nuk i lexoj dot, po kaq është hapësira. Ilir Meta në shkruan ylli, Ilir Meta nuk mendon për popullin, por mendon për Saliun për të vjedhur Shqipërinë. Zoti Meta nuk zbatoi rregullat si president, se Edi Rama e vuri president, na shkruan personi më sipër. E shkruan Frangjini, mirëmëngjes Besi, mos dekretimi i Sandor Leshit është falënderimi që i bën Meta Ramës për zgjedhjen si president. Përshëndesim Franin, por edhe gjithë të tjerë që janë duke na ndjekur. Kel Gjoka, ku e ka arsyen president kriminal të gjej arsyen. Shkruan Leli Zibraku, më falni, frika erdhi nga ajo nuk pranon se dy politikanë të mëdhenj do hyjnë Rama. Na shkruan një tjetër teleshikues, mirëmëngjes Besi, të bëhet referendum për presidentin dhe të shkoj kriminali Saliut se do populli Leshit bëhet ministër me votat e parlamentit. Pra na shkruajnë komentuesit në adresën shqiptara.com në Facebook, aty ku ju keni mundësi që të shkruani dhe të komentoni. Kalojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Të lutem uli zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. E kam ullur. Temë interesante, beso. Po, faleminderit. Tani kuptohet që Meta është bashkëpunëtor me Sali Berishën, se për dy ata kanë bërë krime, vjedhje dhe reprezalje në këtë vend 28 vjetë. Prandaj, ai me urdhat nga Saliu dhe jo nga se Rama nuk e urdhon e kryeministrit dhe ai Sandor Leshi duhet dekretuar. Kjo është pa precedent i parë që ndodh në vendin tonë. Dhe qëllimi i Metës është që të marrë në një kuadër tjetër, sidomos për atë Bari Shakirin që ka aty ta bëj kryetar të Këshillit të Lartë të Shtetit, çështja e Kəlesheja. Tani dihet që Meta është bashkë me opozitën, Rama është në udhkryq, por nuk do ta shkarkoj sepse krijohet precedent dhe këtë kërkon Meta që tikin nga presidenca, sepse nuk e ka dashur atë vend, që të bashkohet me opozitën dhe të turret dhe të shpërthej në parlament si bëri djegën kur u zgjodh kryeprokurorja. Tash unë mendoj që si shtanë e parafolësit,
populli i Tiranës, se ne që flasëm jemi larkë, duhet blokoj zyrën e presidentit, ashtu quajtur president, se ai s'esh president, e zhvën aty fatkeqësi për këtë komp, që drejtojnë disa presidentë si ky e Nishani e kompani, aty president ka qenë vetëm Alfred Mojsiu, e të tjerët ka qenë partijake të smur. Prandaj, unë të falenderoj që ju jepni shumë kohë dëgjuesve, por nuk jam dakord me atë nipën e Sali Berisës që i tha kryeministrit rrugash e ju se në pret. Ai është vetë rrugash dhe rrugash. Lutem zotrit, mos ndalemi në fyerje mes komentuesve dhe mes njëri tjetrit sepse nuk ka asnjë lloj rëndësie. Unë ju falenderoj të gjithëve që ishit me Shtypi ditës dhe ju edhe për këtë ditë të diel. Kemi ardhur në fund të këtij emisioni, menjëherë pas pak do të jenë sërish titujt kryesorë të gazetave, ndërsa bashkë do të rishihemi sërish gjatë ditës.